Nderuar, përshëndetje nga studio televizionit të UTA, mirë se takohemi në emisionin e Ramazanit këtu nga studio televizionit të UTA, ku çdo mbrëmje mund të ndiqni legjërata të ndryshme në tema të ndryshme, ku televizionit të UTA në bashkëpunim me Bashkësinë Islame me Mëxhlisin e Ulqin, çdo mbrëmje ju sjell legjërata në tema të ndryshme. Sonte do të legjërojmë në temën durimi. Dhe për të ligjëruar në këtë temë, mësafiri ynë i radhës është teolog Emin Resulbegu. Zotëri Resulbegu, mirë mbrëma, mirë se vini në studion e televizionit të UTA. Mirë mbrëma, alhamdulillahi, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderimet i takojnë Allahu të madhruar për gjithë të mirat që na i ka dhanë dhe që na mundësoj të arrim këtë muj të bekumë në shnash e mirë. Dhe së dyti jo falenderoj juve për ftesën që ma keni ba, Allahu ju nderoftë. Si jeni duke kaluar këto ditët e Ramazanit? Mirë, alhamdulillah, po mundohena të pregaditemi sa më shumë me ligjerata dhe të jemi sa më të pregaditëm për namazet, të jemi në shërbim pra të xhamatit. Pasi është një muaj dhe kalon shpejt, po mundohena me adhan hakun. Dhe me marrë sa më shumë nga ai. Nashtë. Dhe sonte do të na ligjerosh në temën e durimit, dhe tema e durimit është vërtet një temë shumë e gjerë, por ndoshta të fillojmë nga vetë fillimi i konceptit durimit në përgjithësi. Çfarë mund të na them? Po, para se me fillu me diskutu për temën e durimit, vlem të cekim pasi që jemi në muajin e Ramazanit, vlem të cekim pra disa mrekulli që kanë ndodhur në këtë muaj. Dhe një ndër to është pra nata që është një natë ku Allahu Gjellëshanu thot Lejlatul Qadri khairum min elfi shahr, natë pra të cilën gjendet në këtë muaj që është nata Qadrit dhe është më e vlefshme se 1000 muaj. Kemi mrekullin e betejës së Bedrit, kemi rastin e çlirimit të Mekës, pra që janë gjitha historitë që kanë ndodhur në këtë muaj. Është një muaj i solidaritetit ndër musliman, është një muaj pra i iftareve dhe syfyreve ndryshe nga muajt e tjerë, dhe është një muaj ku Allahu Gjellëshanuhu pra e ka zbritur librin që na ka ba neve si popull pra si musliman, më të veçuarit nga të gjithë popujt e tjerë, e që ajo është Kur'ani, ku Allahu Gjellëshanuhu thot, Shahru Ramadan, alladhi unzila fihi l-Kur'an, hudallin nasi wa bayyinati min al-huda wa al-furqan. Muaj i Ramazanit është muaj në të cilën ka zbritur libri Kur'ani pra, që është udhërrëfyes, dhe është veçues pra furkon i të vërtetës nga e pa vërteta. Dhe kur është pyetje durimi, atëherë kjo temë më e gjerë, pse duhet të durojmë, ku është ajo zona fillore? Po, edhe durimi e ka një lidhje të ngushtë pra me Ramazanin. Durim si koncept do të thotë vetëpërmbajtje pra, dhe durimi është një cilësi e domosdoshme për të gjithë ata njerëz që kanë qëllime dhe ideale në jetë, e posaçërisht për ata njerëz që qëllimi kryesor në jetë pra i tyri është fituarja e kënaqësisë së Allahut Gjellëshanuhu. Allahu Gjellëshanuhu në surën Ankebut thot, e hasiben nasu en jutraku en jakulu amanna, wa hum la juftanun. Me të vërtet, me ndojnë thot njerëzit kur të thonë kena besu se nuk do të sprovohen, ne i kemi sprovu thot edhe ata para tyne në mënyrë që të shikom kush flet të vërtetën dhe kush gënjen. Po ashtu në lidhje me këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, nëse Zoti i lartësuar thot, ja don të mirën një njerëz, ai e sprovon. Dhe në këtë rast sprove nëse njeriu pra gjendet durimtar, ai e fiton shpërblimin e Allahu xhallashanu. Ndërsa nëse kallëzon hidhërim, hidhërimi pra do të bëjë mbi të. Normal që njeriu çdo ditë në jetë hasën vështirësi dhe sprova, pra që nga dita kur lind e deri në ditën e fundit kur njeriu vdek, do të has pra në vështirësi dhe në sprova, por që besimtari, pra gjymtyrët e tij dhe nga goja e tij, nuk dalin fjalë tjera përveç atyre fjalëve pra që e kënaqin Allahun xhallashanuhu. Në një ajet Allahu xhallashanuhu i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "Wali rabbika fasbir", dhe për hir të Zotit tënd duro. Dhe gjithë një flasim për durimin, por çfarë lloj durimesh kemi? Po, kemi durimin ndaj urdhresave të Allahut, që njeriu të zbatoj pra urdhresat e Zotit, pra Allahu Gjellëshanuhu, ka nevoj për durim dhe vetë përmbajtje, pasi që njeriu pra ndikohet nga faktor pra si që janë njerëzit pra rrethanat, shoqëria,
është djalli i mallkuar që me çdo kusht mundohet që njeriu ta humbë nga rruga e drejtë dhe është pra nefsi i tij pra ku vazhdimisht i nep sytja e tij që mos të zbatoj urdhrat e Allahut xhallashanu. Kështu për shembull, kur njeriu vjen koha e namazit të sabahut dhe duhet të zgjohet nga gjumi, ai duhet ta lëj shtratin pra që është i nxehtë, ndoshta dhe duhet marr abdes me ujë të ftoftë dhe të dal në xhami pra në kohë të sabahut që nuk është lehtë, sidomos në ditë pra dimrit ku janë të ftohta, dhe kjo është një sprov në vetë dhe kërkon durim. Po ashtu kemi pra namazin e drekës, që shumica njerëzve në ato vakte pra janë në punë dhe duhet të lajnë po punën që të falin namazin. Kemi muajin e Ramazanit pra që kërkon durim, duke lanë pra ushqimin dhe pijen që nga kohë e agimit deri në kohën e akshamit, dhe që kjo do një durim posaçërisht në vete pra. Kemi rastin ku njerëz të kanë pasuni e që i kërkohet të jepet zekati. Kemi rastin ku njerëz të kanë edhe pasuri dhe shëndet e këtyre i kërkohet që të kryet haxhin nga ta. Dhe gjithë këto pra nuk mund të zbatoj gjithë këta urdhra çdo kush. Këta mund të zbatoj veç ato që janë besimtar pra të vërtet dhe durimtar. Tjetër kemi durimin ndaj ndalesave të Zotit. Këtu faktoret e tillë si që janë nefsi, shejtani pra dhe rrethanat janë vazhdimisht në ndikim të njerëzit pra që mundohen që njerëzit ta shtyjnë vazhdimisht pra dhe t'i napin cytje që ata fusin në harame pra dhe në ndalesa që Allahu xhallashanu i ka ndaluar. Dhe tjetër kemi pra durimin ndaj kaderit të Zotit. Njeriu në jetë pra hasën sprova të ndryshme dita ditës, por kur besimtarit i ndodh diçka e pakëndshme, ai e din se çdo gjë vjen me caktimin e Allahut dhe nga goja e tij nuk del vetëm se fjalë që e kënaqin atë. Dhe Allahu xhallashanuhu në një ajet thot: "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin." Dhe ne kur t'ju provojmë juve, thot, sigurisht që ne do t'ju provojmë juve me frikë pra, me uri, me njerëz pra, me humbje të njerëzve dhe me humbje të pasuris, u abesh shiris sabirin, thot, dhe ti përgëzoj durimtarët. E kush janë këta durimtarët? Alladhina idha asabat hum musibatun, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ato pra që kur i vjen sprova, thojnë, ne të Allahut jemi dhe tek Allahu do të kthehemi. Këto janë durimtarët e vërtet. Dhe gjithnjë pasaj i shtrohet pyetja pse duhet të durojmë? Po, njëra ndër arsyet është kaderi pra. Njëra prej gjërave që e ndihmon njeriu që të jetë i vetë përmbajsh dhe të ketë durim pra, në momentin e sprovëve është besimi në kaderin e Allahut pra, besimi në caktimin e Allahut se çdo gjë ndodhen me caktimin e ti dhe është në diturinë e ti. Në një hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kush kënaqet me caktimin e Zotit, do të fitoj kënaqësinë e ti, ndërsa kush zemërohet me caktimin Allahut, zemërimi do të bimbi të. Besimtarët janë të bindur se kur Allahu e sprovon një njeri, do me thonë se Allahu e don atë. Në një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, njerëzit që janë sprovuar më së shumti kanë qenë pejgamberët, që kanë qenë njerëz më të dashur të Allahut dhe njerëz që kanë qenë të ngjajshëm pra me ta. Allahu e sprovon njeriu varësisht sipas besimit të tij. Sa më të madh që e ka njeriu besimin, aq më të mëdha do të vinë edhe sprovat. Por që Allahu xhallashanuhu nuk e provon një njeri, nuk e sprovon me një gjë që ai nuk ka mundësi ta bërt pra. Dhe tjetër kemi shpërblimin pra. Njeriu duhet të mendoj për shpërblimin e madh që e fiton gjatë durimit. Dhe nuk duhet të harrojmë pra se çdo gjë që e kemi në këtë botë e kemi dhurat nga Allahu xhallashanuhu. Sikur i fitom ata, sikur i humbim të gjitha janë nga Allahu xhallashanuhu. Shembull, a do të ngelet hatri një njeriu nëse ja jep një tjetri një automobil për ta përdorë për një kohë të caktuar? Dhe mbas një kohë kërkë e ka përdorur atë ja marr mrapa. Nuk ja vlen sepse ajo është gjaja e tij, pra dha ja ka marr gjanë vet, veç se ta ka naptu mi përdor për një kohë. Ashtu edhe Allahu xhallashanuhu, gjithë gjanat që i posedojmë na, ai na i ka nap mi përdor për një kohë caktuar.
kurdan e na nëp, kurdan e na mërë. Kështu edhe me evlat e me gjana tjera si janë, dikush kemi raste që sprovohet dhe Allahu ja mërë evladin në moshtë të re pra, dhe kjo gjitha është pra me caktimin Allahut, aja ka dhan, aja ka marrë, dhe ajo na është pra që të bijem dakord pra me kaderin, me caktimin e Zotit. Dhe tjetër kemi, ma bën halal, tjetër kemi edhe lehtësimin, besimtari duhet të di gjithmonë se sa do sprova e madhe që të jetë, pas vështirësis vjen lehtësimi. Këtë na bën të qartë edhe Allahu Gjellëshanuhu në librin e ti pra familart në Koranin, ku thot, fa inna ma'al usri usra, inna ma'al usri usra. Me të vërtet po që pas vështirësis vjen lehtësimi, një mend pas vështirësis vjen lehtësimi dhe këtë e shprehën dy herë pra e cërcon. Dhe a mund të kemi ndonjë ilustrim praktik lidhur ndoshta edhe me shembullin e profetit Muhammed? Po, për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe Allahu Gjellëshanu thot, te profeti pra thot, gjeni shembull të mrekullueshëm. Dhe një ndër shembujt që vlen ta cekim nësot dhe që ka të bëj me temën, është ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u sprovua pra kur iku nga Meka. Ai iku nga Meka dhe shkoi në Taif pra, në një qytet që nuk gjendet më lart se 80 km pra nga qyteti i Mekës, me qëllim që banorët e atij qyteti të përgjigjen ftesës së tij. Pra dhe kur arriti në këtë qytet, banorët atë e pritën duke e gjujt me gur deri sa e gjakosën. Dhe kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po u kthen të pra nga qyteti i Taifit tash prap për në Mekë, erdhi u takoi pra me melekun Xhebrail. Dhe meleku i tha se me të ishte edhe një melek tjetër e që ai ishte pra meleku i maleve. Dhe i tha, o pejgamber, a don ti i tha që tash ky meleku i maleve pra ti boj malet bashk dhe ti mbys të gjitha atë popull që u gjendshin aty? Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha jo. I tha sepse ata mund ta pranojnë Islamin. Fëmit e tyre pra ose pasardhësit e tyre mund ta thojnë fjalën la ilaha illallah pas një kohe. Dhe kështu me kalimin e kohës pas 10 viteve në qytetin e Taifit dhe në qytetin e Mekës mase 90% e banorve e kanë pranu Islamin. Dhe këtu pra tregohet ëmbëlsia e durimit tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe një rast tjetër është një rast i Ata bin Rabah, që ishte një prej tabiinve të zgjedhur, pra ishte ndërmjet e ditshmit e tabiinve në kohën e tyre. Dhe ai ishte nxënës i Ibn Abbasit radiallahu anhu. Dhe një ditë pra Ibn Abbasi e mori dhe i tha, a do me të tregu, i tha, një gru që është gjennetlije. Dhe ky i tha, po, për ku e din ti, i tha, se ajo është gjennetlije. Dhe ky i tha, ajo ka shku kur në kohën kur ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka shku dhe ka pyet dhe i ka thënë, o pejgamber, a mundesh, i ka thënë, me ju lut Allahut për mu, pasi që unë kam smundje, dhe me thënë smundje epilepsie, mbjen fik dhe kur mbin tokë më zbulohen gjymtyrët, i ka thënë. Dhe pejgamberi a.s. i ka thonë, unë mundem me ju lutë Allahut. Par te ka thonë, ma mirë e kje nëse dan me ba durim edhe me fitu gjennetin, ose nëse dan unë t'i lutëm. Ka i ka thonë, regull pra unë pa baj durim, pas gjedhi me ba durim dhe me fitu gjennetin, por ti lutë ju Allahut vetëm që kur të mbinë mu të fikt, mos të mzbulohen gjymtyrët. Faleminderit për këtë ilustrim, më të vërtet shumë interesant dhe vërtet i nevojshëm për të ditur të mund se çfarë është edhe durimi. Zotëri Surbegu, këto janë edhe minutat e fundit për natën e sonme, sepse po afrohemi edhe drejt iftarit dhe të gjithë me padurim presin që të shtrohet edhe sofra iftarit. Unë falenderoj për këtë ligjeratë të natës e sonme, shpesoj të keni një Ramazan të mbarë dhe agjerim të lehtë. Po, po mbaruar emisionin, pasi që jena në muajin pra e mëshirës, në muajin e faljes gjunaheve, i ftoj të gjithë ata njerëz që nuk falin namaz pra, që në këtë muaj të fillojnë pra të falin namazin, të fillojnë makar me një namaz e vetë të mos të lajnë fare, dhe të gjithë ata njerëz që deri tash kanë bërë gjunahe, t'i sillen rrugës të Allahut, t'i lajnë gjunahet dhe të fillojnë të veprojnë vepra të mira me sa kanë mundësi, dhe tjetë kë një muaj i ndryshimeve pra për ta, dhe
të gjithë ato vajzat të reja pra që kanë vendosur ma here të vendosin shamin, let të jetë pra ky një muaj ku ato të vendosin shamin, pasi që pejgamberi sallallahu aleyhi vasallam për këtë muaj thot, i dha gja e shahru Ramadan, futihat el abwab as-sama, gullikat abwab jahannam, wasulsilat ash-shayatin. Kur vjen muaji Ramazanit, hapen dyert e xhennetit, thot, mbyllen dyert e xhehenemit dhe prangosen djajt. Dhe ta shfrytëzojnë këtë rast pasi që në këtë muaj do të jetë çdo gjë më e lehtë se në muajt e tjerë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju për ftesën. Dhe për këtë mesazh. Shpresoj që të takohemi së shpejti prapë. Shpresojmë edhe neve. Faleminderit. Atëherë, miqtë dashur, ishte ky program i radhës në kuadër të programit të Ramazanit që televizioni Teuta së bashku me Bashkinë Islame e Mezhlisin e Uqin organizon çdo mbrëmje, pra ligjërata në tema të ndryshme. Unë ju falenderoj për vëmendje, agjërim të lehtë dhe dua të pranuara.